Një gazetar investigues slovak dhe e dashur e tij janë gjetur të vdekur në shtëpinë e tyre. Shefi policisë slovake Tibor Gašpar tha për media se 27 vjeçari Jan Kuciak dhe partneri i tij janë qelluar për vdekje me armë mbrëmjen e 25 shkurtit. Dyshohet se vrasja lidhet me punën e gazetarit i cili po investigonte një çështje. Ai kishte publikuar më 9 shkurt një artikull lidhur me mashtrimin me taksat në një kompleks luksos në kryeqytetin slovak. Kryeministri Robert Fico tha se vendi i tij nuk është përballur kurrë me një sulm të tillë të paprecedent ndaj një gazetari, ndërsa presidenti Andrej Kiska i bëri thirrje autoriteteve të gjejnë sa më shpejt autorët.